Përshëndetje shok, këtu Albini Gamer, sot jena këthy me një video të re, sot jena në Minecraft Pocket Edition. Si e keni po, kum ndru emrin, pi Play Shqip e kum bo Albini Gamer, pse tash Albini jo emri jem, edhe Gamer i bjerë me luj, tash qështu ja kum ndru emrin, mos ka mu kon Play Shqip, ka mu kon Albini Gamer. Si përshini këtu, si na të shpia, shpia jem për maso, deshta m'ju kallzu një sen. Unë e kum që edhe pak u burrim, kum vu pak qase kucka në për tokë, edhe qështo shokar, qyrni shumë furt, që shok, qyrni. Kjo është shpia jonë, qështo e kum bo shok, që e qyrni. Mësane që do kena me bo një plazh, amo sot kena me bo pishinën, kena me bo e. Edhe mësane kur t'i ndreqim këtë senet, kam u bo e kë. Kam u bo e kati dytë kam u bo e. Tjekim që ta delet pak, i që nuk dele. Okej, shok. Tash pjanisi me në njeni. Pishina kam më konë kështu e. Tjekim këta pritën. Kam u konë shumë e frell, shok. Se s'po du e bo kështu. Kam u konë e frell. Edhe që më falni që ky video shka ka me dal vun. Amo sot kum pas do probleme me video. S'mdilshin videot. YouTube e ka pas një problem. Amo prap se prap kam i qitë video në dit. Ky video besoj shka del kanura prit, so. Kanura 9, 9 të gjës. Amo ka me dal. Okej, shuk që tash. Që nua, no. Që ka që më konë pishina e frell, a më bëll. Po, bëse shka më bëll, shuk. Tjegën tash që shnu. Prit një pak, që Okej, shuk që shtu. Shuk në episodin tjetër të Minecraftit keni me pas një loj, një sfidë të parkurit. Shka e episodin tjetër ka me dal nesër, ka me dal të më duket premtën, nuk e di e kur del, amo ka me dal një sfidë e parkurit, se po du të mi gjetë servirat. Servirat po komplet, amo po du mi gjetë servirat ma të mirë edhe pak ma të rëndë. Okej, shuk që tona tash jena te këtan. Shuk s'ka mu kon pishina që do ka marrë shumë e bukur. Okej. Mësane në episodin tjetër kena mja nis me bo katin e dytë, se njerë ku ndisht mi bo këtë senet që do e pritni, okej, për më qështu në këtë katin e parë ku ndisht mi bo këtë senet, edhe mësane mja nis me bo katin e dytë edhe kulmin kena me bo mësane. Okej, shok, qështu kulmin kam u bo masi të nrishina katin e dytë, masi t'i bojna këtë shpijën. Kjo është shpia e parë që jena të bojnë, edhe kam dalë për më duket dikun 3 epizoda që kena i katërti, shka kum qit, edhe besoj shka shkën mirë. Shu kum pa edhe një sen, shka videot e fundit nuk janë të shku shumë mirë, si shkushin këta e unë shka i kam 4 subscribe a mirëshin, videot ka 9 views i mirëshin. Son të shku mirë, tash ka channel nuk e di pse. Kallzoni se si u pëlqejnë videot, bi video luja qira bi. Amo unë video kam me prume, si përshin ja kum nis edhe ka dy video në dit pi bie. Se si po kam ku se unë edhe mos kishna bo video shuk, e kum thonë edhe du në video këse në video tjetër unë kishna lut prap Minecraft, se luj shumë e mirë, o, e më pëlqen tepër. Ke shuk që të bonot. Prit një pak se no të të bëjnë që ka mu konë pishina si për shqipni që do e. Tash për shkojna për flina. Okej, shu. Edhe pse e kena në detin që to e kena për para shtëpisë, pishinën jam të bëhe për këse, për kur të bjerë shi, kur të bjerë. Shkojna në pishinë, shkojna. Kur tonë ku e keqe. Shu këtë të në koli ju, no e, të shtë ju kalzu. U ka një kol qetër, amo më ka vdek, kaj. E kum qitë një qetër, e kum qitë. Ta shuk që do e, du të mja bo qështu. Pritni, kaj shu. Qështu. Okej. Qështu, qështu. Mësa ne ka mu konë edhe mlu në kja pishina. Pse? Për me lonë jashtë e kena ditin e kena. Amo besoj që as kena. Për bojna vetë shumë për ishën, amo ka njerë kena me orë. Me bo një sfidë që to. Në pishinë. Mësa ne kanë mjanis edhe këta kanë mjanis. Kam një pru shumë epizodet Minecraftit, okej? Këtu e mlun të ashonash, për duhet me bo onash. Pik në që ta qështu tash. Kaj shu që është të tash i kam. Okej, nëse ne të të mjekë edhe që tu që të besoj që e vina. Tash të nona shpëbojna me farë pëbojna me që si drume si shpijën që ka e kena bon që shto pëbojna dhe pishinën që që shto shuk këtu ona shpjavina. Okej. Që shu që shto ta shpejt pivina ta. Që shto shuk. Që shto pivina. Bëjna shpejt. Mësë ne shukun kam plan mja pru edhe në parking. Oh, në parking shumë i furt. Që shuk që kja pishina ju, mësë ne i vina uj, tash për mlujna. Prap me që si drum për mlujna, që shto shuk, që pritni. Amo, po shok me që si për mlujna, amo pritni pak, se unë kam edhe ideja qira. Kisha thonë me mlu me që si, mësa ne vjen edhe këse vjen. Po shok për mlujna me që si për mlujna, ta bëjna një rrëstlak. Mësa ne do që se edhe këse nuk i vina, ka i shok që shton që të vina. Këta janë si drita janë që shton shok. Që të s'përina, se on dera. Pritin që të. Që shton shok. Që shton përina. Ka beshina u gati këtë drita e bone. Tash 9 minuta. Shuk, okej. Po shkojna pak ma shpejt. Se masane YouTube ja nuk më qet videot. Do të me prit 3 orë. Se për episodin që ka konë 12 minuta. 3 orë kum prit. Ke shuk që shtun për bëjna thash. Ma shpejt për shkojna. Deri shpejt, shpejt, shpejt. Që. Qështu e. Janë tri bloka, po tri bloka janë. Hajt, hajt, hajt. Shpejt, shpejt, shok, shpejt. Tash pja vina kulmin. Si shto. Ajde shpejt, po shkujna shok. Se masanej nuk mund m'ju dal video. Sot. Unë po du me mi bo dy video në ditë, okej shok. Okej shok qështu. Që... Qyni shumë bukur ka ardhë shok, qyni sa bukur, ta shok. Pe mirrna ujin, pe mirrna edhe. Që nisë na për qëto. Me vu ka mas ujin, njërën ka të porë. Pe unë ka janë, ose me. Që tash që do pejna. Pritni që që shtë shuk. Tash pejna që do. Që që shto tash. Okej. Që A pëvina dhe një kartë, pëvina dhe një kartë ujin. Tamam, të shuk. Kaj shuk që. Që shuk pishina ju, kjo pishina ju, no e. Okej, që të prit, neve na lën taman, me na me nëtu. Okej, shuk, tash për bojna një sen që të shpejt e shpejt për bojna se video. Unë 12 minuta. Që që Okej, tash Shpejt, shpejt, shpejt. Qysh në shuk. Okej. Okej. Derën, farë derë për vina shuk. Pja vina që tanë kumeti, kumeti shuk që që tanë për du mja vu, se shumë për më pëlqen. Qe pishina jonë shuk. Ku marru diçka me bon prap. Që që tu mëjna me dalë, okej. Së më shitu dhe rajtë lomë qelë. Ku dilna shuk. Po dilna, që tu dilna, okej. Prit një pak dal për jashtë. Sa neve me një reni me kariku qit videon. YouTube që shuk. Pjashtë që shnu e. Shuk nga Albini G, nga Albini e kini tum tum na shina në videon qetër.